Ljubin Arena Filipi I dytë. Kjo është festa e balistëve për një merit vërtet mjaft veçantë ka ish bazë Todorovski në krahun e djathtë për gjithçka që Besardi Ibrahimi ta ketë mjaft thjeshtë realizimin e këtij goli. Edhe një tjetër shohim pasimin e vënë, hapja këmbëve prej Ferhan Hasanit dhe më pas goditja e Besardi Ibrahimit ka përfunduar në rrjet. Kjo është pikërisht goditja. Hajde, hajde.